Në Hagë, në dhomat e specializuar atë gjykatës, si vjetë pa të zhvillime gëgja dramatike, e ku natyresh se akter kryesor ishin krerët e ushtri së lirimtare të Kosovës. Në prell të vitit që lam pas, nisi gjykimi i shumë pritur ndaj Hashim Thacit, Kadri Veselit, Rezhep Selimit e Jakub Krasnicit. Dere tash, në procesin kundërtyne kanë dëshmur rrëth 38 dëshmitarë. Natyrisht, pikasin disa emra që janë të njohur për publikun e që dollën në këtë rol para krerëve të luftës, si që rasti i Gjergj Dedajt, pastaj dëshmi e rëzëte Mustafës, tutje në hak dëshmoj edhe ish komandanti Sadik Halitjaha, pastaj ishte Shepqet Kabashi, i cili kishte dëshmuar edhe në rastet kunder Fatmi Limaj dhe Ramush Aradinajt, si dhe dëshmitar të tjirë shumica prej të cilëve ishin serb, mirë po që të tillë edhe ndërkombëtar. Të gjithë këta që i përmenda ishin dëshmitar të thirrur prej prokurorisë, e cila ka vlerësuar që deri në prillin e vitit 2025 e përmbyll çështjen e saj për të vazhdu më pastaj me qështjen e mbrojtjes. Dishka që ka ka shkaktua reagimet të më dhajat këti viti në Kosovë, është se shumica dëshmitarve kanë qenë të mbrojtur duke u redaktuar kështët deklaratat e tyre dhe duke mosu ditë si qka po thonë ata në gjukatë. Një zhvillim interesant nga ky vit ishte edhe fakti se krerëve të ushtrisë lirimtare i u bllokuan vizitat e telefonatat, në ndyshimin se kinse ata kanë komunikuar me vizitorët dhe personat të tjerë përmes telefonit, detaje që kanë të bëjnë me dëshmitarët. Kjo zgjat i për një kohë, pasi që më pas taj trupi gjykues vendosi të lejoj telefonatat e vizitat, por me disa kushte specifike. Kjo situat që i në realizimin e disa aksioneve në Prishtinë ku u bastisën banesat e ish bashkëpuntorve të ish presidentit Thaci. Të njëtit nuk u proceduan penalesht, të pak të ndëritash, njët që shë nuk ndodhë me ish deputetin e nismës, Haji Shala. Këj fundit u arestua nga forsat specialet e u leksit për të dërgu më pas në hagë për procedim penal për shkak të pengimit të drejtësisë. Njëjtë si me Haji Shalën, ndodhi edhe me Isnikilajn, Ismet Bahtiarin dhe Sabit Januzajn. Një zhvillim tjetër kulminant nga specialja për vitin që e lam pas, ishte edhe verdikti apelit të specialis për Salim Mustafën. Në shkallë të par, a ishte dënuar me 26 vite heq lirie, të kësa në shkallë të dytë, pra atë të apelit, a ju dënu me 22 vjetë, dalimi është 4 vite ullje e dënimit. Si dë quft, ndërnëse në duke ishte zhvillim pozitiv, vlen me u theksu fakti se Mustafa është dënuar më shëndë se sa të gjithë kriminalit sërb të luftës, të cilët kanë shkaktu lufta në Ballkan dhe me qindra mijëra viktima të pafajshme. E çka ishte pozitiv ishte lirimi i Nasim Haradinaj te Hysni Gucatit. Dy krerë të organizatës së veteranëve të luftës tash e shijojn lirinë në shtëpi, pasi që specialja u amundsoi lirimin me kusht shkaku i sjelljeve të tyre të mira dhe shprehjes së kënce pendimit për veprimet e bëra. Ata ishin dënu për pengem të administrimit të drejtsis, nëse ju kujtojt rasti, kur ja u patëndan dosjet sekretet të specialis, medjave, në një konferencë për media. Ndërku, të gjithë të akuzuarve të tjerë u janë refuzu kërkesat për lirim prej paraburgimi. Êshtë interesant të thuhet se gjithashtë në vitin 2024 zhvillimet priten me qenë gëgja aktive, duke pasur parasysh edhe zhvillimet e dere në hagë. Avokatët e krerve të ushtëris lirimtare të Kosovës vazhdimisht janë anku për veprimet të padrejta nga Prokuroria e Gjukata Speciale e kjo shumë shpesh ka qunë për plasje të furta. Në disa raste, mbrojtja ka vënë në pa edhe huqjet e dëshmitarve e sidomos të atyre ndërkomtar, që në raste të shpeshta e kam pranu se janë furnizu me burime të shërbimeve serbe, e burimet të tjera që më vunë kanë dalë të pasakta. Këne jemi, kemi me përsil e për gjdo situat kemi me raportu.